Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka dekoruar në Washington DC me urdhrin e lirisë dhe urdhrin e pavarësisë ambasadorin William Walker, kongresistin e ndjerë Tom Lantosh, ambasadorin Daniel Freed, George Black dhe Mira Ricardel. Presidentja Vjosa Osmani ka thënë se mbështetja e tyre ka formësuar të kaluarën, fuqizon të tashmen dhe frymëzon të ardhmen tonë. Tutje, presidentja Osmani ka shkruar se përmes projekteve të tyre të pandërprera dhe angazhimit të palëkundur për paqen, lirin dhe pavarësin e Republikës e Kosovës, ata janë disa nga aleatet Amerikan që kanë lënë një trashëgimi e cila do të kujtohet gjithmonë me përulësi nga populli i Kosovës. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës po qëndron edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Radinaj. Në forumin Global Pearson 2024, Radinaj ka thënë se pati rastin të ndaj historinë e Kosovës nga lufta në shtetë ndërtim. Në kuadër të forumit, Radinaj ka takuar fituesin e çmimit Nobel në ekonomi, profesorin James Robinson. Radinaj ka takuar edhe diasporën në Chicago. Se cili prej tyre, me historitë e tyre personale, vetëm sa e dëshmon fuqin dhe aftësin e jarëzakonshme të kombit ton, ka shkruar Radinaj duke shtuar se kjo lidhje fort me ta duhet të forcohet dhe të institucionalizohet. E presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen do të zhvilloj një turne në Balkanin perëndimor. Të shtunën ardhshme ajo viziton vendin ton, me qëras do takohet me presidentën dhe me kryeministrin. Von der Leyen do të nisë turneon të mërkurën, ku fillimisht do të shkojë në Shqipëri, ndërsa turneon do të përmbyllë në vizit në Malin e Zi. Kjo vizit e saj, si pas zyrtarve të KE-s, do tjetë dëshmi e përkushtimit të bashkimit evropian ndaj vendeve të Balkanit perëndimor. Ministria e Mbrojtjes ka njoftuar se është mbyllur konkursi për pranimin e ushtarëve të rinj. Për 300 vende të hapura për pranimin e rekrutve, kanë aplikuar 1658 persona. Procesi transformimit të forcës së sigurisë Kosovës në forcë me kapacitete ushtarake ka hyrë në vitin e 6 të planit 10 vjeçar të tranzicionit. Ndërkohë zëvendës ministri i mbrojtjes Shemsi Syla ka thënë se FSK është në rrugë të mirë të plotësimit të kushteve të fazës tranzitore në të cilën po kalon ushtria. Vazhdojmë me lajmet tjera. Në kryeqytet gjatë ditës qarkullojnë mbi 120.000 automjete e për rregullimin e trafikut për kujdesën vetëm 55 policë. Nga policia e cilësojnë të mjaftueshëm këtë numër, ndërsa ekspertët e komunikacionit e vlerësojnë numër të vogël. E kryetari i komunës Prishtinës kërkon të bëhet policia komunale. Rrëth 120.000 automjete gjatë një dite qarkullojnë në Prishtinë. Trafiku është i dendur, kolonat janë të gjata, aksidentet të shpeshta. E dalime mes automjeteve që qarkullojnë në kryeqytet dhe numrit të zyrtarve policor të trafikut është mjaft i madh. Në komunën e Prishtinës janë vetëm 55 policë trafiku që kujdesin për rregullimin e komunikacionit. Por se ky numër sipas kapitenit Sulejman Halili, shefi njësisë së trafikut rajonal, është i mjaftueshëm. Duhet ta keni parasysh se Kosova i ka mbi 400.000 automjete të regjistruara, 160.000 automjete janë me 0-1. Ose 120.000 vetura futën në qytet brenda 24 orëve ose janë tranzite. Numri i zyrtarëve policor për ta rregulluar çështjen e komunikacionit për momentin është i mjaftueshëm, se në një llogaritmi kemi edhe 3 stacione të rendit në kuadër të kryeqytetit. Halili thotë se menaxhimi i trafikut në kryeqytet varet nga komuna e Prishtinës. Përgjegjës për komunë është kuvendi komunal, ka obligim për vendosjen e shërbimeve të komunikacionit, sidomos edhe për rregullimin e trafikut me vendkalimet e komësorve, me shejat e trafikut, dhe koordinimin e semaforve, itinerarin e autobusave, kretë është përgjësie kuvendit komunal.
Lidhur me këtë kryetari Prishtinës për Parim Rama ka thënë se është e domosdoshme që kryeqyteti ta ketë policinë vet. Normal që ndihmë e madhe na vijnë prej policisë për arsye se kemi për shembull taksi ilegal, autobus ilegal, parkingje ilegale, të cilat nuk janë në domen të inspeksionit të kryeqytetit, po të policisë të kryeqytetit. Përkundër faktit që policia e Kosovës është shumë bashkëpunuese dhe mundohet me ndihmu sa më shumë që mundet, duhet me pas policinë e kryeqytetit të dedikuar pikërisht për trafik të kryeqytetit për me ndihmu. Në këtë pikë ekspertët e komunikacionit thonë për një menaxhim të mirë të trafikut, nevojitet të shtimi numrit të policëve të trafikut. Në qoftë se planifikimi i dëm 10 pika, atëherë shumë zënë e këta dhe duhet më pas 90 personel, dhe të 90 policë trafikut për tri ndrime në 10 pika për mi monitoru ose për mi menaxhu në mënyrën efikase. Ngarkesa më e madhe në trafik është gjatë ditëve të javës, nga e hëna në të premtë, sidomos në orët e pasdites. Në temë, sonte në Düsseldorf mbat koncerti ansamblit Re Muzika u dhequr nga Rafet Rudi. Baritoni Shaban Behramaj në një intervis në programin e mëngjesit në RTK, tha se Re Muzika është duke bërë përgatitjet finale për koncertin e sontëm. Si vjetë festivali ka një fizionomi shumë të ngarkuar artistikisht, duke mbledh emra shumë të mëdhenj të muzikës nga mbarë bota edhe normalisht asaj vendore. Kështu që kam e qenë një lidhje shumë e fort edhe ngusht mes artistëve vendore dhe atyre në ndërkombëtar. Kam e pas njës të cilët janë udhëheqës të rëndësishëm të jetës muzikore në vendet të ndryshme të botës, duke bërë që artistët tanë të promovohen maksimalisht dhe të kemë mundësi të krijojmë kontakte dhe do më thonë kam festivali së vetë kam e qenë si një ur lidhë se mes artistëve vendorë dhe atyre të huaj, sepse kjo është në fundit e sa e që ka na duhet mas shumë të neve si artistë vendorë. Kemi sa më shumë rrugë të hapura në për botë në mënyrë që të prezentojmë sa më mirë vetën tonë, muzikën tonë, e kështë më ramë, kulturën tonë. Të paktën 33 persona janë vrarë në sulmet ajrore izraelite në kampin e refugjatve Jabalia në Gazën Veriore, kanë thënë autoritetet e Hamasit. Izraeli nuk ka komentuar. Sulmet ajrore izraelite në kampin e refugjatëve Jabalia të Gazës Veriore kanë vrarë mbi 30 persona të premtë të mbrëma, duke përfshirë 21 gra, si pas zyrës së media të qeverisë Gazës. Numri të vdekurve pritet të rritet pasi shumë viktima mbetën të mbllokuara në rënoja, kanë thënë përfaqësues të Hamasit në një deklaratë. Më shumë se 85 persona u plagosën, disa në gjendje kritike, shtoi Hamasi, ndërsa akuzoi ushtrinë izraelite për bombardimin e shtëpive të njerëzve. Operacionet ushtarake izraelite janë intensifikuar në zonë javët e fundit. Në një tjetër zhvillim, një dron u lansua drejt rezidencës së kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu në Izraelin qendror nga Libani, tha zyra e tij. Ai nuk ishte aty dhe nuk ishte viktima, si pas një deklarate. Në anën tjetër, ushtria izraelite thot se forcat e saj ajrore ka vrarë zëvendës komandantin e Hezbollahut në zonën Bint Beil të Libanit jugor. Si pas forcave të mbrojtjes e Izraelit, Nasser Abed al-Aziz Rashid ishte i përfshirë në aktivitetet terroriste kundër civilëve Izraelit. Hezbollahu nuk ka komentuar. Forcat e mbrojtjes e Izraelit thonë se rreth 20 raketa kaluan në Izrael nga Libani vonë të premtë të mbrëma. Disa u kapën dhe të tjera tra në zonat e hapura, ka thënë forca izraelite. Lufta në Gazë ka vrarë më shumë se 42.000 palestinezë në enklav, si pas zyrtareve lokal, dhe ka lënë 10 mijëra të tjerë duke luftuar sëmundjet, urinë dhe zhvendosjen e vazhdueshme. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirupafshim.